Dhe një pjesë tjetër, i pokti populli, nuk ka qenë 67%, ka qenë mbi 80%, ose mbi 80%, të cilën e kanë pas një rehati mbrenda një okupimi. Vjen keq, po ky është fakt. Çka do të thotë me këtë? Po, dhe unë po them që atëherë s'kan pas rehati, kanë jetu në organizim paralel, që s'ka qenë bash rehati për disa ndoshta, po, për shumicën e popullit është nuk e di kush ka pas atë rehati, po rehatin nuk e di a ke jetu këtu atëherë. Gjithsesi. E po, nëse ke jetu aty, unë jam marr me kohën, ti e ke përjetuar ndoshta nga distanca. Ose nga një periferi që unë nuk e di për nga. Jo, unë po të thëmë... Jo, e këmë përjetu një nik me policitë e dera shdo me nxesë. Policia të dera është fakt e këna posë të tonë, këtë nuk do të tonë, mranda okupimit. Qa po i ke policia të dera? Që dhe? Ka arë për... A i ke mranda, a veç rike të dera? Ka arë për njerës të mi që kanë qenë aktivist në atë ko, kur s'ka qenë rati heq? E se njerës të mi, kur thu, nuk dëshirojmë që na ta krijojmë, ta individualizojmë patriotizmin. Ka jetu me ta nëse se din. Po, ka njëtu stres. Ka jetu me ta. Ska qenë rati, bro. Ka jetu me ta. Jo, beta, jo, pa ka njëtu. Jo, jo, beta ka jetu. Në kuptimin që përjetimin e ka pas për dit. Gjithësësë. Dhe ky përjetim për dit, për dit ka qenë vrashësi. Ka qenë apartheid, baton. Dhe kjo vrashësi e ka kriju një fa rehatije. Asë njeri. Rehatije politike, jo të njeri, se njeri e ka përjetu për shdo dit rajët. Për çdo ditë sa herë që ka ndodhur. Dhe kontestimi i parë, jashta viktimizimit të gjveshës se setrës për t'i tregu rajet e Çyçarllakut, është kontestu në një moment dhe kanë qenë shumë pak. E majnë men atë punë. Dhe atëherë... Që kjo periudhe ka emrin apartheid? Po, e që do me më thonë me këta? E, po du me thonë që që kjo Vučićin që është sot po le Vučićin, s'po më intereson, po më intereson Kosova. A je ko për detyr me minu gjithë shka që është Kosova? E qatë, dhe ne... Qa është pse... Ne po e bëjmë nervoz... E ka për detyr me pushtu Kosova. Me pushtu bile ka. E ka obligim kushtetus me rimarë Kosova. Po, e ka pozicionu tri brigada dhe i Kosova. Ti du t'i kërkuat një qka, nga në këntarë. Duku përplasur me shtetet e bashkumet e Amerikës. Nuk përplasur me shtetet e bashkumet e Amerikës. Tash je mranda narracionit të Zotit Kurti edhe 67%. Nuk përplasur. Këtë pavërtetur nuk t'a dorejnë. Se kjo s'ka kuptim ma. Që mbyllet mua betës. Mbyllet mua betës. S'ka këtu, s'ka kjo. Nëse thuhet kjo... Nuk përplasim e me bashkinë ndërkombëtare dhe kemi përgjithë. Bashkia ndërkombëtare ka pas prit episode këtu këtë vitin e fundit apo vitin e gjysë, që bashkia ndërkombëtare ka kërku mbajtjen e zgjedhjeve të Serbisë këtu, ka kërku mos me shku atje me polici, ka kërku mos me marrë zgjedhjet, ka kërku njëherë po mbani zgjedhjet tani kur mbajtën jo, pas kanë qenë bashkë okej. Ka pas për të epizode ku bashkësia ndërkombëtare ka kërku neve me bolshime, me kështu. Kur ndodhi Banjska tash gjysmë të rrugës, u pa që në fakt demaskimi i Serbisë është brutal dhe ajo hipnoza në cilën ishin futur ndërkombëtarët bashkë me ndërmjetësuesit diplomatik të tjerë, me atë versionin, narracionin e Serbisë evropiane. Bashkësia ndërkombëtare është futur në hipnozë. Qysh mundesh me përdorë se ti je profesor në Paris? Po është po profesor në Paris. Po hipnozë, po nëse ti mundesh me thonë që bashkia ndërkombëtare që udhëheq botën vendos kritere politike geopolitike. Ai është një diplomat që vjen këtu, ka 2 vjet mision kur të kthehet harron Kosova ku ka qenë, nuk i intereson më askush ti. Kështu që unë i shoh këtu, unë nuk i shoh këtu nga balkoni në Kosovë që pa se çysh funksionon një ambasadë. Ajo është shteti i cili e përfaqëson, që e ka ambasadorin që u kryetar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Christopher Daley ka qenë ambasador këtu ku ka ndodhur 53 milionë që DOJ. Misioni ka shkuar me punu për Bektelin. Ta shpjegoj pak çështën. Ai dhaj ka qenë ambasador, kështu që mos ligjërata për ambasadorin për hipnozën se s'ka kuptim. Hipnoza është të thonë që janë futur një farë lajthitje, që një farë habije këtu. Pra lajthitje ndërkombëtare. Po gjithsesi pse Serbia ka thonë non stop se jeni fut lajthitje për Kosovën. Po ende janë sepse ata mendojnë që Serbia do evropianizohet, do divorcohet nga Rusia, që Vučići pa pritmës do bëhet evropian. Ai çdo ditë ju thotë që nuk du, unë du me ndajt me Kinën, me Rusinë, këta mendojnë prap
që Serbia me gjitha duhet t'i... Ti me ndonë që ata me ndojnë. Gjithësësi, prandaj ambasadori amerikan në Beograd bën deklarata tipit që Serbia është në rrugën e duhur, që Serbia është në rrugën e duhur. Ndoshta për ju ndërprej, a? Po... Ja vlela. Pjesërisht pajtona me ato që ti thush. Meqense që ajo lajthitja ndërkombëtare të shumtën përbëhet nga fakti që ata hala shpresojnë që kjo qeveri që e kem na. Po ju pritni, ju e konsideroni si të mirëqenë, për shembull fakti nëse një i huaj kërkon nga Kosova lëshime. Apo më referoni ju për shkak respektit? Për shkak të respektit, po ju. A konsideroni diçka si të mirëqenë nëse ndërkombëtari vjen dhe i kërkon Kosovës diçka? Që të zhblokuat situatë në Balkan. A isha më të japë një përgjigje pak të ma. Jo, se po më duke tjeni duke kërku me shdo në gëllë që të dënohet Kosova, që t'i kërkuat Kosova të bëjt diqka. Kosova ka thënë publikisht edhe në Bruxelles, në pranit Macronit gjitha të herën e fundit, hajde t'i nënshkuj marveshjet, të gjitha, dhe t'a bëjmë zyrtarë këtë punë. Që shtu ka thënë Kosova? Kosova, po, Albin Kurti, sëllit tekstet, trija bashkë. E që i letrën Bruxelles, zyrtaj është, nuk e pranë, nuk dalim. Edhe Halli? Halli tash në kërkuat neve prapë diçka. Të dy palet përgjese. Palat poshtër jona. Seriozisht poshtërsi o kjo. Ja, unë jam observu. Se po na kërkojnë për kundër vullnetit tonë. Po, ju konsiderojnë që Kosova është duke bërë gabim, sepse Serbia së përgjese në marveshë. Unë e stash kur gjohë. Mos i shti fjallët e tuja, ngoj kjame. Në filigran. A qështu për del, qështu për del, është interpretimi... A në qëka duhet bëjë Kosova, si pas juve? Qështu për del, është interpretimi juve. Si pas juve dhe, zotit Haqiju, këtu, qëfar duhet bëjë Kosova që të shblokohë situata? Me gjithë respektin, në zirë, nuk i pare me në pagun për me të epqet përgjigje. Je, ju pagun Leon është ta, unë vi gratis, po ju vi këto përgjigje le t'i jep ty, kryeministri, na këtu s'jemi me t'i zgjidh ty ose juve problemet. Na këtu jemi me diskutu rreth problemit. Zgjidhjen e ka aji i cili e ka sët përgjithsinë e pushtetit. Aji i ta gjon zgjidhjen. Aji ka bo zgjidhjen. Mënyra me ullët e diskutimit në për tavolina të debatit është mirë, qa po ta merë ty mendja, qëfar zidhje duhet me bo? Po duhet me pas mendim. A pas ka o puna pi me e me lypë gjevapa? Po je, qëtë nga tjeni në misione duke ju të regu popullet se si duhet jenë situata? A pas ka zatet që aty? Po je. Shola, likura, juteret në Balkan. A ka zatet që aty puna? Me ardhë me vetë në për tavullina, mirë, qështë po dhoni mi a bo? Jo, për nëse vazhdojnë me të kalëcu ty njësën. Nëse vazhdojnë me të kalëcu ty njësën. Kjo situatë është gabim, atërfu dhe propozim. Jo, së mundësh me fojë të natën zoti Kroki. Lëna pak edhe neve, edhe pse jem lojta rezervë në këtë tavullin, mendoj që i ka paskoj mu edhune me folë t'i shka. E unë e përdu me të thonë njësën, ndështë e koni i rije se mba në mendë. Veç kur ka ndodhë lufta në Irak, edhe shtetet e bashkume kanë vendos me sulmu Iraku, ata e kanë prodhu një koalicion. A i ka qenë koalicion i shteteve të cilat s'kanë pasë fort vullnet. Koalicioni i Somirës. S'ka orë koalicioni i të vullnetshme. Të vullnetshme. The coalition of the willing, e ka pasë emni. Që u quajt prej kundërshtarve i së keqës. E pjesa shteteve të vullnetshme nuk ka qenë fort të vullnetshme me hinë qatë luft. Mirë për jonë hi. Me gjithë Francën, shtetas... Me gjithë Francën, shtetas i cilës je edhe ti. Përfshirë dhe Britaninë. Jonë hi krejt luft me qenë se partneri shijet në momentet fështira, e jo në momentet leta, kur tët partneri jytë dhe zjarë planat edhe hinë në luft me mu, edhe për mu, që atëherë matët partneriteti jytë, që atëherë. Neve na, jonarë partner tonë, na kanë thonë në qafë tonë, shtyje një qëtë vendim, për shambull për dinë,